Mirëmbrëma shikues të Euronews Albania, do të jemi së bashku në këtë hapësirë të fundit informative për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës. Kryeministri Edi Rama në një intervistë për Euronews deklaron se pakti për pritjen e emigrantëve është ekskluziv vetëm me Italinë dhe nuk përsëritet me shtetet të tjera. Agustin Deda, i shoqëruesi i ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, është dënuar me 8 vite burg nga gjykata e posaçme. Deda akuzohet për trafik droge dhe pjesëmarrje në grup kriminal. Komandanti i lartë i Hezbollahut Ibrahim Akilu vra të premten gjatë bombardimeve të Izraelit në rajonet jugore të Libanit. Lajmi konfirmohet nga burimet të agjencisë së lajmeve Reuters. Kryeministri Edi Rama deklaron se pakti për pritjen e emigrantëve është ekskluziv vetëm për Italinë dhe nuk përsëritet me shtetet e tjera. Në një intervistë dhënë për Euronews, Rama tha se qeveria vendosi hapjen e kampeve si një shenjë përgjegjësie ndaj fqinjve dhe ndaj Evropës. Shqipëria nuk do të lejojë vendet të tjera përveç Italisë që të strehojë emigrantët në kampe pritje në territorin e saj. Kështu shpreh kryeministri Edi Rama në një intervistë për Euronews, pavarësisht rritjes së interesit ndërkombëtar për këtë skem. Një shëndrim i tillë vjen disa ditë pasi kryeministja italiane Giorgia Meloni tha se homologu i saj britanik Keir Starmer kishte shprehur interes të madh për skemën, sipas së cilës Italia do të transferojë deri në 36.000 emigrantë në vit në dy qendra pritje në Shqipëri, ndërkohë që qeveria italiane përpunon kërkesat për azil. Kjo është një marrëveshje ekskluzive me Italinë sepse ne i duam të gjithë, por me Italinë kemi dashuri të pakushtëzuar. Qendrat e para duhet të hapeshin në pranverë të këtij viti, por përballen me disa vonesa. Skema është përshëndetur si një mendim jashtëkutis nga presidentja e Komisionit Evropian dhe po fiton të vëmendje midis qeverive europiane. 15 shtete anëtare të udhëhequra nga Denimarka kanë vërtirje së bashku për vëmendje të shtuar ndaj politikës së emigracionit e veçanërisht ndaj emigrantëve të palishëm. Kryeministri Rama thotë se qeveria e tij po përpiqet të ofrojë një zgjidhje pragmatike për një çështje që po bëhet një temë nxehtë politike në Europë. Kur vendosëm ta bënim marrëveshjen e emigracionit, vendosëm bazuar në ndjenjën e përgjegjësisë si fqinj, si evropian. Sigurisht që ne nuk jemi evropian brenda BE-s, por ne jemi ende evropian dhe kjo nuk mund të na mohohet. Dhe kjo është gjithashtu diçka që ne e bëm në vend që të mos bënim asgjë. Pra, a është e re apo nuk është e re? A është novatore apo nuk është novatore? Do të funksionojë apo nuk do të funksionojë? Kjo është e gjitha për tu parë, por me siguri është më mirë se sa thjesht të luftosh ideologjikisht për këtë çështje dhe të mos bësh asgjë. Rama mohoi gjithashtu se masa e parë si një zgjidhje inovative për një nga çështjet më përçarëse politikisht të bllokut mund të jepte Shqipërisë një avantazh konkurues në përpjekjen e saj për antarësim drejt Bashkimit Evropian. Gjykata e apelit do të shpallë më 26 shtator vendimin për dosjen Babale. Mbrojtja e deputetit demokrat Ervin Saljani kërkoi shpalljen e pafajësisë. Pas shtyrjeve të herë pashershme, vendimi për dosjen Babale do të shpallet më 26 shtator në orën 13, në një seancë maraton që zgjati rreth 4 ore 30 minuta, të zhvilluar këtë të premte në gjykatën e apelit të juridiksionit të përgjithshëm. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani, i akuzuar për kallëzim të rrem, para trupës gjykuese kërkoi pafajësi, duke cilësuar një proces të montuar për interesa politike. Siç besoj është e qartë nga dokumentimi nëpërmjet audios në seancën gjyqësore, nuk ka asnjë provë, nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë rrethan se si mund të inkriminohem në lidhje me këtë çështje. Unë përmendja argumentat, ndërkohë avokati palës që rastisë tjetë avokati gjithë ish ministrave të korruptuar dhe nuk do bënde për jashtim që prap këtu e mbron një ish minister, pa që këtu duket fajësia. Shikoni fytyrën e kujtë e mbron, një personaj që si drejtor i mërdhënjeve juridikcionale në prokurorie ka shpëtuar këtë zotrin nga kryerja dënimit, tani vjen e mbron, pra ka një mërdhënje më shumë se sa profesionale me të. Indrit Sefa, avokati Jetmir Oldashi, do shpreh se ky vendim është në kundërshtim me kodin e procedurës penale dhe janë prova të pa administruara. Nga ana tjetër, avokati i Geron Gjafës, Ardian Visha, kërkoi lënjën në fuqi të vendimit të shkallës së parë.
Në konkluzionet përfundimtare, prokurori i çështjes kërkoi lënje në fuqi të dënimit me një vit burg për Ervin Salianin. Këtë seancë ndoqi nga afër disa deputetë të Partisë Demokratike, si Luciano Boçi, Dhurata Çupi, Gazmend Bardhi, Luan Baçi, Flamur Noka, Agron Gjekmarkaj, Lefter Gështenja, Sajmir Korreshi, Ludovik Hasani e të tjerë. Gjykata e shkallës së parë vendosi një vit burg për Ervin Salianin me akuzën e kallëzimit të rrem lidhur me inskenimin e audiopërgjimit me qëllim përfshirjen e vëllait të ish-ministrit të brendshëm, Fatmir Gjafa, në trafikun e drogës. Ndërsa për gazetarin Jetmir Oldashi, gjykata e dënoi me 6 muaj burg të konvertuar në 100 orë shërbim komuniteti. Dënohet me 8 vite burg edhe ish trupëroja tjetër i Sajmir Tahirit, Agustin Deda u shpall fajtor për trafik droge e grup kriminal. Më herët është dënuar edhe Hekuran Marku, trupëroja tjetër i ish ministrit Sajmir Tahirit. Gjykata e posaçme ka dënuar në mungesë me 12 vite heqje lirie Agustin Dedën, trupërojën e ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Ai u shpall fajtor për trafikim narkotikësh dhe grupi strukturuar kriminal. I njohur edhe si Paul Deda, ish gardisti do të vuajë vetëm 8 vite burg për shkak të gjykimit të shkurtuar. Për të njëjtat vepra penale dhe po me 8 vite u dënuan edhe shtetasit Leonida Sejdiaj dhe Hamid Seferi. Ndërkohë më herët, GKKO ka dënuar me 13 vite burg Hekuran Markun, trupërojën tjetër të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, i cili edhe ai për shkak të gjykimit të shkurtuar përfitoi zbritjen me dënimin përfundimtar me 8 vite e 8 muaj burg. Marku u arrestua në Gjermani për llogaritë të operacionit të koduar Shpirti, nga ku u ekstradua në maj të vitit 2022. Ai u gjykua i veçuar nga të pandehurit e tjerë të dosjes dhe ka mbajtur qëndrim mohues ndaj akuzave. Ndërkohë Agustin Deda është arrestuar në Francë ku ka kërkuar azil ndërsa pret vendimin e autoriteteve atje për ekstradim ose jo. Operacioni Shpirti çoi në pranga 31 persona në korrik të vitit 2021, të akuzuar për trafikimin e një sasie prej 6 ton kanabis nga Shqipëria në Itali në vitet 2014-2017. Zëvendës kryeministra dhe ministra infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku mori pjesë në takimin e ministrave të transportit në Budapest, ku diskutua për përmirësimin e ndërlidhjes, veçanërisht përmes projekteve hekurudhore. Në takimin e nivelit të lartë organizuar në Hungari, ministrat nga e gjithë Evropa, përfshirë vendet kandidate, mblodhën për të diskutuar çështje të rëndësishme në sektorin e transportit. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku theksoi rëndësinë e reduktimit të vonesave burokratike në projektet infrastrukturore për Ballkanin Perëndimor. Ne vlerësojmë maksimalisht të gjithë mbështetjen financiare që Bashkimi Evropian po jep përmes projekteve të WBIF-it për sa i përket ndërtimit të hekurudhave në rajonin ton, pjesë e korridoreve të 8 dhe të 10, por nga ana tjetër ajo për të cilën ne shqetësohemi dhe këtu i referohem të gjithë vendeve tona fqinje, është koha e gjatë dhe burokracia që merr një projekt për të realizuar. Balluku përmendi projekte të rëndësishme si ndërtimi e kurudhave në Shqipëri, pjesë e korridorit të 8 dhe korridorit të 10 të Bashkimit Evropian, që synon të lidhë Shqipërinë me Bullgarinë, si dhe Italinë me Maqedoninë e Veriut. Me ministrin e Kosovës, Liburna Aliu, kemi arritur që të diskutojmë për ecurinë e një nga projekteve tona më të rëndësishme kombëtare. Atë që do të lidhë Shkodrën me Gjakovën, hekurudhën e re, që do të bëhet më pas pjesë e korridorit të 10. Ministra mirëpriti gjithashtu mbështetjen e Matteo Salvinit, zëvendës kryeministrit italian, për rëndësinë strategjike të Ballkanit Perëndimor, për BE-n, duke theksuar rolin qendror të rajonit në lidhjen e vendeve kryesore të BE-s. Zëvendës kryeministri Salvini ka mbështetur gjithashtu këtë tezë që vendet e Bashkimit Evropian duhet të kenë një fokus të veçantë në zhvillimin e zonës së Ballkanit Perëndimor si një zonë qendrore e cila lidh disa nga shtetet e Bashkimit Evropian. Temat të tjera kryesore të diskutuara në samit përfshinin përpjekjet e Bashkimit Evropian për dekarbonizimin dhe nevojën për harmonizimin ligjor dhe iniciativat e përbashkëta në të gjithë Evropën për të siguruar një të ardhme të qëndrueshme për vendet antare dhe ato kandidate. Euro po humb pik në kursin e këmbimit edhe pas mbylljes së sezonit veror, moneda evropiane po këmbet 99.2 lek duke arritur në rekorde të reja historike që nga hedhja e saj në treg. Euro vazhdon të zhvlerësohet për ballë lekut edhe pse sezoni turistik veror është mbyllur. Si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, moneda evropiane ka zbritur në 99.2 lek,
kuot kjo që e çon në minimumin historik, që nga koha kur ajo u hodh në qarkullim dhe në rënje 10% që nga shtatori i vitit të kaluar, euro po pëson në rënje thuajse të përditshme, të cilat në një shpjegim të thjesht, ndikohen nga flukse turistike të vjeshtës, remitancat, investimet e huaja e po ashtu edhe burimet informale. Por në shifra, disa faktor të tjerë nuk krijojnë bindje që leku të marë pozitat që ka, jo vetëm përballë euros, por edhe dollarit e poundit britanik. Për shembull, vlera e importeve është rritur vetëm 3% këtë vit dhe kjo tregon se leku ka bler shumë pak mallëra në raport me mbi çmimin e tij. Po ashtu edhe ndikimi i inflacionit ngre pikpyetje për rënjen e euros, pasi ndryshimi i çmimeve në eurozonë në nivelin 2.6% dhe ndryshimi i çmimeve këtu rreth 2.3% nuk është diferencë e lartë. Në këtë situatë, kur kursi i këmbimit bëhet i paparashikueshëm, edhe në të ardhmen, arsyet për rënjen e euros duket se janë të fshehura jashtë ekonomisë formale. Ekspertët thonë se rikthimi në punë i mësuesve të dalë në pension nuk është një zgjidhje për të mbushur vendet vakante, sidomos në rrethe. Ndryshimi i metodave të mësimdhënies është një ndër reformat kryesore që do të ndikojnë në rezultate. Rikthimi i mësuesve të dalë në pension në shërbim të institucioneve arsimore për ekspertët e arsimit nuk do të sjellë rezultate. Kjo pasi pensioni i tyre do të jetë i papërfillshëm dhe ata do të gjejnë punë të tjera alternative. E para mësuesin në pension tashmë thithen ato që quhen afteskullët, ku kanë pagesë më të mirë. E dyta mësuesin në pension shkojnë në shkollat private, ku dhe atje kanë pagesë më të mirë. Pra ata marrin gati sa pensioni, në mos pak më shumë se pensioni qesharak që u jepet atyre nga shteti, a mundet që të bënde një pension, po themi me status special mësuesve? Këtu duhet të fillonte loja. Pra a mund të kishim ne një pension për ata që kishin 40 vjet, 35 vjet, 25 vjet, ku duhet se sa e kanë arsim? Shifrat e personave të dalë në pension që vijojnë të punojnë kanë ardhur në rritje. Të dhënat e Instat tregojnë se në vitin 2023, mbi 16% e personave mbi 65 vjeç rezultojnë të ishin të punësuar. Shkalla e punësimit e këta persona në moshë pensioni ka ardhur në rritje gjatë dekadës së fundit, nga 6.8% në vitin 2015 në 16.3% në vitin 2023. Ajo që është më e rëndësishme, mësuesit në pension pa dashur, as pak që t'i fyej, por kanë shteruar fuqitë e veta. Sepse që të shkosh në shkollë duhet të jesh dinamik tashmë. Mund të ishte një mësues për shembull për këshillimin e karrierës, mund të ishte një mësues konsulent për nxënësit me nevoja dhe aftësi ndryshe. Pra mund të kishim një ndihmës mësues, mund ta kishim atë në ndihmë të atyre që janë me vështirësi në të nxënë. Të gjithë ata që kërkojnë të punojnë pas daljes në pension duke shtyr këtë kohë, mund të përfitojnë 6% shtesë mbi masën e përfitimit. Kjo pasi çdo vit pune pas pragut 65 vjeç për burrat dhe 61.8 muaj për gratë çon rritjen e pensionit. Megjithatë, ekspertët thonë se përshtatshmëria e mësuesve me metodat e reja të mësimdhënies do të ndikojë duke mos sjellë rezultatet e duhura. Qyteti i Shkodrës do të ketë një hyrje të re pasi bashkia ka nisur prishje në objekteve të para. Projekti i ndërtimit do të nisë në dhjetor, ndërsa pritet që afro 21 objekte, por edhe barakat e komunitetit të Rom dhe Egjiptian të shemben për t'i hapur rrugën rrjetëzimit të zonës. Gjysma 2 e shtatorit ka startuar zyrtarisht edhe procesin e prishjeve në kuadër të ndërtimit të hyrjes së re të qytetit të Shkodrës. Fillimisht do të jenë 11 objekte, të cilët nuk kanë përfituar nga leja e legalizimit dhe janë njoftuar nga kadastra për të bërë në mënyrë vullnetare çmontimin e objekteve të tyre, ndërsa për 10 të tjera po pritet që të përfundohet procesi i shpronësimit për të bërë të mundur edhe prishjen e tyre. Gjithashtu, nga bashkia Shkodrës njoftohet se do të jenë edhe 55 objekte të komunitetit Rom dhe Egjiptian, të cilët do të prishen, ndërsa bashkia Shkodrës do të mundësoj që këto persona, ky komunitet të strehohet në ambiente të tjera. Pas përfundimit të etapës së prishjeve do të jetë më pas edhe pastrimi i zonës dhe fillimi i dhënies të projektit të ri i cili do të ndryshojë një herë mirë hyrjen në qytetin të Shkodrës. Burime pranë bashkisë së Shkodrës bën me dije se do të jetë muaji i dhjetor i cili do të fillojë ndërhyrjen edhe në zonën e Baçallekut, ndërsa pritet që shumë shpejt të nisë dhe ndërtimi i një ure paralele që do të lehtësojë kështu hyrjen e qytetit të Shkodrës. Izraeli ka vrarë një komandant të lartë të Hezbollahut në një sulm ajror në periferi të Beirutit. Burime bën me dije se objektivi ishte komandanti operacioneve të Hezbollahut, Ibrahim Akil.
Dy burimet të sigurisë në Liban kanë njoftuar se Izraeli ka vrarë të prentin një komandant të lartë të Hezbollahut në një sulm majror në periferi të Beirutit. Ky zhvillim përshkallëzon më ashpër konfliktin njëveçar mes Izraelit dhe grupit të mbështetur nga Irani. Të njëjtat burime bëjnë me dije se objektivi ishte komandanti i operacioneve të Hezbollahut, Ibrahim Aqil, i cili shërbente në organin më të lartë ushtarak të vendit. Aqil u vra në një takim së bashku me anëtarët e njësisë elitare të Hezbollahut. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë e Libanit tha se gjatë sulmit u vran 8 persona dhe u plagosën 59 të tjerë. Ushtria izraelite tha se kishte kryer një sulm me objektiv të përcaktuar në Beirut, por pa dhënë detaje të mëtejshme. Sulmi shkaktoi një tjetër goditje ndaj Hezbollahut, pasi grupi pësoi një sulm të paprecedent në fillim të kësaj jave, gjatë të cilit radiomarrëse të përdorura nga anëtarët e grupit shpërthyen duke vrarë 37 persona dhe plagosur 3000 të tjerë. Deri më tani besohet se sulmi është kryer nga Izraeli, i cili nuk ka bërë asnjë reagim për ta konfirmuar apo mohuar përfshirjen e tij. Në fjalën e lamtumirës së tij pasi e udhëhoqi NATO-n për një dekadë, Jens Stoltenberg i paralajmëroi vendet anëtare të NATO-s të jenë të bashkuara dhe tha se ato duhet të jenë patjetër të gatshme të paguajnë çmimin për paqe përballë Rusisë. Në ikje nga Alianca Euroatlantike, sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg u shpreh se dera e NATO-s është e hapur për Ukrainën, e cila sipas tij është më afër sigurt drejt këtij hapi. Një koment të tillë Stoltenberg e bëri tek sa jep lajm të mirë postit të rëndësishëm, të cilin e drejtoi për 10 vite. Gjatë kësaj kohe, theksoi zyrtari i lartë, NATO forcoi mbrojtjen e saj nga zero në 10 ramira ushtar në krahun e saj lindor. I do not believe that we can change Putin's mind. Unë nuk besoj se ne mund të ndryshoj mendjen e Putinit, por besoj se ne mund të ndryshojmë llogaritjet e tij, duke i dhënë Ukrainës më shumë armë. Ne mund ta bëjmë Putinin të kuptojë se ai nuk mund të arrijë atë që dëshiron me forcë dhe e bën atë aq të kushtueshëm, sa do t'i duhet të pranojë se Ukraina ka të drejtën sovrane, demokratike për të vazhduar si një kombë sovran dhe demokratik. Ukraine has a sovereign democratic right to persist as a sovereign democratic nation. Stoltenberg do të largohet nga detyra si sekretari i përgjithshëm në fund të këtij muaji për të zëvendësuar nga ish kryeministri holandez Mark Rutte. Mbrëmjen e 22 shtatorit do të çelë sipari në Tirana International Film Festival. Në këtë festival do të jepen 220 filma premier, ku shumë prej tyre kanë në fokus inteligjencën artificiale. Mbrëmjen e 22 shtatorit do të çelë sipari në Tirana International Film Festival me filmin Porthenpe. Në këtë edicion të 22 të TIFF 2024 do të shfaqen rreth 220 premiera, prej të cilëve 180 janë filma me metrazh të shkurtër. Drejtori artistik i TIFF Agron Domi ka dhënë detaje për festivalin, ndërsa ka treguar derisit e këtij viti. Fillon me programin e fëmijëve, do jetë ke liceu, të cilët votojnë vetë fëmijët për filmin e tyre më të mirë, filma të prodhuar me AI për inteligjencë artificiale. Kjo është një kategori e re, që kanë dokumentar, animacion, eksperimental, dhe nuk mund tashmë këtë trend të ri që gjitha gamë, pra që ka fëmijët deri këtë më të moshuarit, edhe brenda kategorive, gjen interesin e vetë filmik, social. Tomi tregoi dhe sfidën me të cilën është përballo arti i filmit vitet e fundit. Kam vërë 2-3 vite fundit një rënje të filmit në përgjithësi në Shqipëri, po sidomos të studentëve. Një nivel që po vjen duke rënë. Tirana International Film Festival do të zhvillohet në datat 22-28 shtator, ku filma do të paraqiten në 4 ambiente: Kinema Millennium, Qendra Art Argëtim, Liceu Artistik dhe Kinema Max Velo. Festivali ndërkombëtar i kërcimit vjen për të tretin vit radhëzi në Tiranë. Ky festival do të hapet me dy performanca premier për Shqipërinë të Liçenit të Mjellmave, me koreografin me famë botërore Angelin Prelocaj. Festivali ndërkombëtar i kërcimit vjen për të tretin vit radhazi në Tiranë, duke tërhequr artistë nga gjithë bota. Ky festival do të hapet me dy performanca premier të Liçenit të Mjellmave, nga koreografi me famë botërore Angelin Prelocaj, me datë 20 dhe 21 shtator në Teatrin e Operës dhe Baletit. Populli shqiptar meriton artin kontemporan, tha koreografi francez, i cili u shpreh emocionuar për këtë festival. Qu'on reconnaît des choses de l'ancienne version de Marius Petipa. Jam shumë i emocionuar që po bëhet ky festival i tretë kontemporan.
I pari ishte si një lloj prove, i dyti u zhvillua jashtëzakonisht shumë mirë, por ky i treti është jashtëzakonisht emblema e festivalit. Kjo është shumë e rëndësishme për të ardhmen e artit shqiptar. Kur erdha këtu, tha se populli shqiptar meriton të zbuloj artin kontemporan. Në këtë festival të treti kam dhënë shtys shumë artistëve shqiptar të fushave të ndryshme që të bëjnë pjesë e këtij festivali. Për Lloca i folin në lidhje me shfaqjen e liçenit të Mjellma, ku rrëfet historia e Mjellmës, që përballet me problemet e epokës sonë. Oui, c'est réel. Çdo gjë është më kontemporane dhe e zhvilluar. Koreografia është komplet ndryshe. Janë tre fjalë që e përshkruajnë: tekst, kontekst dhe pretekst. Të tre elementët bashkohen në një. Kjo është mënyra e punuarit tim. Koreografi franko-shqiptar dhe drejtori artistik i festivalit është i angazhuar për të promovuar artin e kërcimit në të gjithë Shqipërinë. Ndjej veten si në shtëpinë time, është një ndjenjë që dua t'ia jap këtij vendi, siç më kanë dhënë prindrit e mi. Është kjo që më bën të angazhohem shumë thellë për këtë festival. Përgjatë 3 javëve Tirana do të gjallërohet në ritmet e kërcimit, specifikisht atij bashkohor. Ky festival, që do të zgjasë deri më 12 tetor, do të përmbajë gjithashtu seminare, masterclass-e dhe takime interaktive. Piloti i Red Bull në Formula 1, Max Verstappen, do të transferohet te Mercedes në vitin 2026. Skënderbeu synon fitoren e dytë në kampionatin shqiptar, ndërsa përballet me Laçin të Shtunën. Korçarët besojnë tek 3 pikët si një zgjidhje për të lënë pas nisje negative të Superligës. Përballja me Laçin mund të konsiderohet si një duel direkt për Skënderbeun, me të dy ekipet të cilat qëndrojnë në fundin e tabelës së klasifikimit. Këtë të premte korçarët kanë zhvilluar përgatitjet e fundit, ndërsa atmosfera duket pozitive në prag të ndeshjes me Bardezint, të cilën e luajnë në shtëpi. Trajneri Ivan Gvozdenović e ka vlerësuar maksimalisht kundërshtarin, që deri më tani nuk ka asnjë fitore. Gatë sepse kemi nevojë për pikat, por është si në javën e parë, edhe java e parë ishte delikat për ne. Presioni kemi, por presioni është pjesa e futbollit. Presioni kemi stafi, kemi edhe lojtar, por pa presion nuk mund të vazhdojmë përpara. Tekniku serbi koçarëve nuk është as pak i kënaqur me atë çka skuadra ka përfituar deri më tani. Nuk shikoj asnjë problem veç me pikat. Domethënë me 5 javë 4 pikat është shumë pak për ne. Kjo është vetreta. Por kjo është situata. Skënderbeu vjen pas humbjes me Dinamon e Elbasan, ndërsa Laçi pas një barazimi i shpresdhënës me Partizanin në shtëpi. Superliga Shqiptare zhvillon dy përballje të shtunën, Skënderbeu Laçi dhe Partizani Tirana. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndajemi këtu natën e mirë.